keq, po jo njerëzit që janë këtu tash po kanë rregull të Dhe pasha tanë që kanë mëqua. Nises. Studenia. Jeni prezident apo? Po. Ama nuk ka një. A vëse ku na kanë qenë në shtetin. Jo, Eskali ulet. jo më Se që Çfarë shudam? Qërë sa mëre kur jo marë, pa komur që kërë shkoncinë Të pjullët të. më bëhet se apsë. Ndërva, ulet të dhe. Le, se s'ko do në tashmë, se shte me zë. S'është problem, pa një. Nam Tash të i hak jegën. ta jena. Nam të hak ta gjë. Do të tham në gazetore. Ani, lese është, po dhe lese reze kur të se. Nërë të panë, në këtë. Ti ai ta shoqë. Ha? Ta shoqë. Komisioni për Pajtim pyet me gjak. Tash të duhet me shtiq atë, si shembull konkret. Unë i tash pëllim. Ja, shit, hier de arricoma. Çfarë po? Po çfarë dy tabela janë këtu me taçë. Ai do po ka. Mos po kanë të javëndit e tjerë. O do po. Ciao. Alba? The one and only.
Nderuari Kryeministër i Republikës së Kosovës, Zotëria Mustafa, nderuar ambasador Dellavi, nderuar ambasador Apostolova, nderuar ambasador Bratu, të nderuar ministra, të nderuar ambasador, deputet, ish president, miq dhe përkras nga jashtë Kosovës, njerëz nga shoqëria civile, të medjave, të botës akademike, zonja dhe zotrin. Këtë vit bën 18 vite, për gati 2 dekada që nga përfundimi i luftës në Kosovë e 9 vite të pavarësisë së vendit. Është e vërtetë që kemi ecur shumë që nga atëherë, mirë se vje kryeparlamentar. Pra Kosova është ndërtuar, janë ndërtuar qytete, shatrat e reja, shtëpitë tona të shkatruara. Janë ndërtuar institucionet demokratike dhe ato të sundimit të ligjit. Është themeluar policia e cila sot konsiderohet si më e mira dhe më e drejta në rajon. Në fakt, në shikim të parë sot në Kosovë, gati se nuk sheh asnjë shenjë që tregon se vetëm 2 dekada më parë këtu kishte luftë. Megjithatë, tmerret e luftës dhe dhembja janë përhumbjet e shkaktuara për me të dashurit tonë që në vrara apo zhdukur ende janë prezente, pra nuk janë zhdukur. Ende shumë nënda shqiptare, serbe dhe të komuniteteve tjera kërkojnë bitë dhe bijat e tyre. Ende ka hendek në mes të komuniteteve dhe ky hendek ende mund të na mban në thellësitë e urrëtjeve dhe armiqësive të shkaktuara nga lufta. Të nderuar të praneshëm, me lejoni të reflektoj shkurtimisht për një vizitë që pata para ca ditëve në Brezovic. Aty takova shumë serb, disa prej tyre punonin në qendrën e skijimit e shumë prej tyre ishin të papunë. Pra hallet dhe brengat i kishin të njëjta sikur se bashkëqytetarët e tyre kudo shqiptar në Kosovë dhe komuniteteve tjera. Qytetarët e Kosovës, sipas të gjitha opinioneve që bën, i kanë të njëjtat brenga. Krijimin e vendeve të reja të punës, standardi ekonomik, një jetë më të mirë për fëmijët e tyre dhe fëmijët e fëmijëve të tyre. Besoj se pajtoheni se diçka e rëndësishme ka mbetur pa u prekur në Kosovën e pas luftës. Dhimbja e shkaktuar nga lufta ende është duke rënduar në zemrat dhe mendjet e secilit kosovar. Ndasi dhe frika që ka shkaktuar lufta ende janë gjallë. Armiqësitë që ka shkaktuar lufta ende janë prezente. Gjuha dhe narrativet që ka shkaktuar këto armiqësi, që ka shkaktuar luftën, ende dominojnë diskursin ton shoqëror. Shoqëria kosovare dhe Ballkani në tërësi ende është peng i këtyre narrativeve të vjetër. E shumë e dhimbshme të shohësh që sot edhe gjenerata që kanë lindur pas lufte e shikojnë palën tjetër, e shikojnë moshatarët e komunitetit tjetër si armiq dhe si rrezik, e jo si fqinj, si bashkëqytetar. Shoqëria kosovare nuk mund të ndërtojë të ardhmen më të mirë nëse mbetet peng i së kaluarës. Zonja dhe zotrin. Dëshira dhe t'ju falenderoj të gjithëve për prezencën tuaj,
Sot ju kam ftuar këtu që të prezantoj idenë time për këtë themel mbi të cilin do të mund të ndërtojmë një të ardhme më të mirë, më të sigurt, më prosperuese për të gjithë ne. Që të themi të vërtetën dhe të pajtohemi për të kaluarën tonë, dhe të zotohemi për të ardhmen. E mbi këtë vërtetë dhe pajtim pastaj të ndërtojmë një të ardhme më të mirë, më të qëndrueshme për një jetë më të mirë për të gjithë. Unë vetë kam qenë në luftë dhe kam përjetuar, kam pa dhe përjetuar të merret e luftës. Kam pa shkatrimet e luftës, kam përjetuar urrëtie që shkakton konflikti. Edhe në luftë kemi ndërtuar bindjen që të angazhohemi që të mos lejojmë ato të merret të përsëriten më për askënd. Gjithashtu kam parë dhe përjetuar se vujtja është e njëjtë për secilin prind, për secilin fëmijë, për secilin motër e vëlla, pa marrë parasysh përkatësinë e tyre etnike. Nuk është vujtja një familje shqiptar, një familjari shqiptar më e madh se një familjari serb rom për të afërmin e tij saj. Sot nuk kemi mbledhur këtu për të diskutuar për numrat se cilas përkatësi etnike viktimat janë më tepër e se cilas janë më pak. Si presidenti i Kosovës, për mua ka qenë shumë e rëndësishme që takimet që kam pasur me familjet e të pagjeturve dhe të gjitha komuniteteve t'i kuptoj edhe më mirë këtë përkushtim të cilin e kemi sot dhe dëshiroj t'i falenderoj për prezencën e tyre. Nga ta kam parë dhe kuptuar se në bërë bashk në dhimbje, kanë njohur njëri tjetrin në dhimbjet e tyre, ata janë familiarizuar me kauzën e tyre. Pajtimi i parë dhe më i shpejtë shqiptarë serb ka ndodhur mes familjarëve të pagjeturve. Duke kuptuar vujtjen e njëri tjetrit, janë bërë gati si një familje që punon për një qëllim të përbashkët të mbyllin kapitullin e familjarëve të tyre të pagjetur. Ata e shembullin më i mirë për të gjithë ne të tjerë se si duhet të kthejmë syt ka një ardhme duke mbyllur kapitullin e së kaluarës. E vërteta pastron dhe çliron njerëzit, ndihmon, lehtëson dhe çon drejt pajtimit kombe e shtete. E vërteta shëron shoqëritë nga akmarrja dhe urrëtia. Qëllimi është nisja një jetë të re për të gjithë qytetarët, duke falur, por duke mos harruar, duke pranuar dhe njohur krimet, duke shprehur dhe deklaruar brejtje ndaj së keqes. Të nderuar të praneshëm, por kjo nuk do të sakrifikonte drejtësinë, por kjo do të ndihmonte. Pranimi së vërtetës është thelbësor për drejtësinë. Kjo nuk nënkupton shlyerjen e krimit, pastrim nga keqja, apo dikush të fshihet pas padijes, gënjeshtrës, heshtjes apo fshehjes së krimit. E vërteta duhet të dihet sa do hidhur apo shëmtuar të jetë. Brezat e rinj duhet ta dinë çka kanë bërë brezat e mëpashëm, fëmijët e dinë për prindrit e tyre. Besimi ndërsjell duhet fituar, jo duke mohuar, por duke marrë përgjegjësi. Duke respektuar dinjiteti dhe integriteti i parëve. Kjo nismë dhe ky takim i parë konsultativ vjen pas shumë konsultimeve që kanë bërë me liderët e pajtimit në mbar botën përfshi edhe Nobelistë të paqes. Kam diskutuar dhe kam menduar shumë gjatë dhe shumë thellë se si do të fillon një proces të tillë të mbështetjes qytetare, me një mbështetje qytetare të një procesi
të së vërtetës dhe pajtimit. Kam takuar dhe shumë shqiptar, serb, bosnjak, turq, rom, bashkali, egjiptian, e të komuniteteve tjera në Kosovë për të diskutuar këtë ide dhe këtë koncept. Ky forum, që synoj të themeloj, nuk e zëvendëson në asnjë rrethon, asnjë mekanizëm të drejtësisë. Kompromis me drejtësi nuk do të ketë, sepse vërteta buron nga drejtësia e ritheksoj. Ky forum po ashtu nuk do të jetë zëvendësim i dialogut në mes të Kosovës dhe Serbisë në Bruksel, por do të jetë ndihmues për arritjen e marrëveshjeve të reja për pajtim ndërshtetëror Kosovë-Serbi. Dikush mund të pyesë se kjo që po bëjmë sot është tepër vonë, apo mund të ngrisë si çështje. Është e vërtetë që jemi vonë, por jemi në Kosovë të parët në Ballkan që po e bëjmë, prandaj uroj që të jetë model edhe për të tjerët. Dikush gjithashtu mund të pyesë, apo mund të ngrisë si çështje, se fillimisht duhet të ndodhë kërkim falja, pastaj pajtimi. Por të nderuar të pranishëm, e vërteta dhe pajtimi nuk arrihen me kushtëzime, por me vullnet dhe ndjenjë të mirë. Komisioni për të vërtetën dhe pajtimin nuk kërkon që të kopjon metodologjinë e instrumenteve të tjera të asnjë vendi në botë. Kosova dhe Ballkani ka specifikat e veta. Synimi ynë është të krijojë një mekanizëm mbështetës për dialogun e mbrëmshëm të hapur mes komuniteteve në Kosovë për të kaluar në dhimbshme dhe të bëjmë një bazë të shëndos të pajtimit. Ideja Komisionit është që të jetë një komision i së vërtetës dhe pajtimit i pavarur, i paanshëm dhe jo i udhëhequr nga shteti, por i mbështetur fuqishëm nga të gjithë ne. Pajtimi nuk mund të bazohet në harresë të së keqes. Falja është kujtim, të kujtojmë dhe të mos përdorim të drejtën e hakmarrjes. Të nderuar të pranishëm, është një shans e dytë për një fillim të ri. Do të kujtojmë të kaluarën e dhimbshme është pjesë e rëndësishme për fillimin e ri. Sidomos, nëse nuk dëshirojmë të na përsëritet e kaluara. Me lejoni të shtoj se ky takim sot është një formati konsultativ. Është hapi i parë një rrugtimi të gjatë. Shpresoj në kontributin e mejgjve të Kosovës, është falenderoj për prezencën e tyre, të komuniteteve fetare, jam shumë i njohur për prezencën tuaj, të shoqërisë civile, të mediave, të opinionbërzve, që në fillim do të angazhohemi që të ndajmë një buxhet për nismat mbështetëse të këtij procesi nga shoqëria civile, dhe do të inkorporojmë në takimet tona në mbar Kosovën dhe bisedën që do të kemi me qytetarët për pajtim dhe të vërtetën. Ju ftoj të gjithë dhe që na mirë kuptoni dhe të na ndihmoni në këtë proces të rëndësishëm. Edhe një herë dëshoj t'ju falenderoj shumë për prezencën tuaj dhe për vëmendjen tuaj. Pa humbur kohë, ftoj kryetarin e Kuvendit të Republikës së Kosovës, zotin Kadri Veseli, për fjalë. Faleminderit shumë, nderuar presidenti i Republikës së Kosovës, mirëmëngjesit të gjithëve, nderuar kryeministër i Republikës zotri Isa Mustafa, nderuar ambasador i Shteteve të Bashkuara të Amerikës zotri Greg Delavi, nderuar zonja Apostolova, të nderuar ambasador të vendeve mike të akredituar në Republikën e Kosovës, shumë nderuar ish president Republikës Kosovës, përfaqësues të religioneve tona në Republikën e Kosovës, intelektual, media, shoqëri civile. Zonja zotrin, thirrja e këtij takimi konsultativ nga presidenti i Kosovës për krijimin e Komisionit për të vërtetën dhe pajtimin ka një rëndësi të veçantë për institucionet e vendit dhe për popullin e Kosovës, e besoj edhe më gjerë.
Për këtë arsye dua të përgëzoj që në fillim presidentin Thaçi për iniciativën që të krijohet ky komision. Kjo tregon vullnetin tonë institucional dhe njëkohësisht edhe njerëzor që të ndriçojmë të kaluarën, të ballafaqohemi me të vërtetat e saj dhe të ndihmojmë në shërimin e plagëve që ka lënë pas ajo. Është vullneti ynë që kjo të bëhet duke respektuar parimet, normat dhe vlerat e Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Kjo do të thotë në radhë të parë parimet e mos diskriminimit të asnjë rasti për shkaqe të përkatësive etnike. Ende nuk jam për 18 vite që kur vendi ynë doli nga një luftë e cila la pas mira viktima, vendin dhe ekonominë e shkatëruar pothuajse tërësisht. Populli ynë paguaj një çmim shumë të madh për lirinë dhe pavarësinë e tij, si shumë e shumë popull tjetër të shtypur gjatë historisë. Plagët ishin të mëdha edhe fatkeqësisht janë disa prej tyre ende të pashëruara. Derisa vitet po kalojnë, ne kemi ende me mira qytetarë të Republikës së Kosovës, cilët janë të pagjitur. Qindra familje kosovare ende jetojnë në peshën edhe mbi seran, duke mos ditur për fatin e familjarëve të tyre. Ata vijnë nga të gjitha komuniteteve dhe shumica dërmuese e tyre prap janë shqiptarë. Janë mira viktimat pafajshme, ndërsa drejtësia për to ende nuk është e vendosur. Janë me 10 masakra të kryera gjatë luftës, edhe fatkeqësisht edhe sot kur po flasim për to, 18 vite mas luftës, edhe pse ka pas të bërarë që nga foshnjët një ditë deri në pleqt paleveshëm për turpin ton, askush nuk është dënuar për ato. Fatkeqësisht deri me sot nuk kemi të marrë as përgjegjësi politike nga shteti serb për të kërkuar të paktën falje. Një është të qartë, përgjegjësit duhet të marrin përgjegjësinë dhe dalin para gjyqit, ndërsa shoqëria nuk gëzon të mbetet peng i një zhvillimit të tillë. Institucionet përgjegjëse duhet i japin drejtim kësaj çështje me fakte, në mënyrë që t'i japin qytetarëve shans për pajtim dhe për të ardhmen. Ndërsa politika duhet të marrë përgjegjësitë e veta që t'i krijojë qytetarëve të këtij vendi jetë më kualitative, njëtën kohë vendit perspektiv më të mirë në integrimet euroatlantike. Duke ngritur këtë komision, ne shprehim vullneti për të ecur para, pa harruar të kaluarën, por njëtën kohë pa mbetur peng i saj. Prandaj, ky komision që po ngritet, ka një vlerë të shumëfisht dhe meriton mbështetjen tonë të plotë, duke i uruar punë të suksesshme këtij komisioni. Ne i kërkojmë që në punën e tij për asnjë moment mos heqë dorë nga parimi universal i drejtësisë dhe humanizmit, sepse edhe liria dhe pavarësia e vendit tonë janë vlera të pandashme nga ato të drejtësisë. Ju falenderit. Faleminderit shumë, nderuar kryetar Veseli, ftoj kryeministrin zotin Mustafa. Faleminderit shumë zoti president Thaçi, i nderuar kryetari po vendit të Republikës Kosovës zoti Veseli, nderuar president më parshëm të Republikës Kosovës zoti Sejdiu dhe zonja Jahjaga, nderuar ambasador, përfaqësues të bashkive fetare, përfaqësues shoqërisë civile, të mediave, gjithë ju që jeni sot këtu së bashku me ne. Unë kam dëshirë që në emër të qeverisë Republikës Kosovës të përshëndes iniciativën e presidentit Thaçi dhe të uroj punë të marrë dhe të suksesshme në realizimin e këtij projekti shumë të rëndësishëm që u prezantua sot këtu dhe për cilën unë plotësisht pajtohem. Vlerësoj se përpjekja e cila ka për qëllim normalizimin dhe begatimin e bashkëpunimit, komunikimit dhe dialogut është e mirëseardhur.
kjo bëhet sidomos e tillë kur kemi të bëjmë me forcimin e bashkëpunimit ndërmjet gjitha komuniteteve dhe ndërmjet gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës. Respektimi i parimeve mbi të cilat ndërtohet shteti dhe shoqëria jonë, respektimi i ligjeve të cilat i kemi dhe kushtetutës aktuale, janë parakushte shumë të mira dhe të qëndrueshme që ne gjithë bashku ta forcojmë bazën mbi të cilën mund të vazhdojmë forcimin e institucioneve demokratike për gjithë dhe pa dallime, begatimin e lirive dhe drejtave individuale për gjithë dhe në çdo kohë dhe prosperitetin e vazhdueshëm dhe barazinë sociale ndërmjet qytetarëve. Konsideroj po ashtu se Kosova është një shtet i cili nuk ka frikë nga kaluara dhe i cili ka drejt jetë krejtësisht i sigurt për të ardhmen e vet. Për askënd e kaluara Kosovës nuk ka qenë as pak e lehtë, por as ardhmja nuk është pa vështirësi. Por ne gjithë barabart para ligjit dhe me ligje të cilat sigurojnë barazit, ne mund të mënjanoj muret, gjitha pengesat dhe të ndërtoj mure për gjitha të mirat tonat përbashkëta që duhet të realizojmë të ardhmen. Qeveria është angazhuar që me gjitha projektet, me investimet, me programet zhvillimore, ta begatoj jetën e qytetarëve në mënyrë të barabartë. Është e përkushtuar që të ofroj siguri në çdo sferë të jetës dhe në gjitha pjesët e vendit dhe të siguroj të ardhmen evropiane për gjithë qytetarët pa dallime. Qeveria po ashtu po përpiqet pa ndalshëm natyrisht me ndihmën e Bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të partnerëve tanë tjerë strategjik për normalizimin e raporteve ndërshtetërore në rajon dhe me Serbinë dhe për forcimin e paqes dhe të sigurisë gjithashtu. Jemi të bindur se konsekvenca jonë në këtë çështje postiera relakson dhe demokratizon raportet ndërmjet komuniteteve tona, integrimet evropiane për neve janë çelësi i kësaj të ardhme prosperuese. Gjitha të këqijat nga kaluara Kosovës, gjitha krimet e bëra gjatë dhe pas luftës, natyrisht ne nuk mund të harrojmë, as të mos merremi me to. Çdo krim dhe vrasje e ndëshkuar meritueshëm sot do të konvertohet pashmangshëm nesër në besim të shtuar për të ardhmen tonë të sigurt. Duke luftuar të keqen e djeshme, jam i bindur se ne do të ndërtojmë të mirën e sotme dhe do të sigurojmë të mirë të ardhshme për gjeneratat që vinë Kosovë. Po ashtu duke ballafaqur guximshëm dhe drejt me të kaluarën tonë, e fitojmë besimin dhe forcojmë shpresën e gjithë qytetarëve tanë për të ndërtuar një të ardhme të sigurt për gjitha komunitetet tona. Asnjë keqje, asnjë krim dhe vrasje nga kaluara nuk mund të na pengojë për të ardhmen tonë nëse ajo zbulohet dhe ndëshkohet meritueshëm. Mirë po çdo krim dhe vrasje pa ndëshkuar dje mund të bëhet pengesë, pa siguri dhe dyshim për të ardhmen dhe të nesërmen tonë që ne duhet ta ndërtojmë. Ne duhet të merremi me të kaluarën, por pa frikë se e dëmtojmë të sotmen, por me këtë do të mirë me qëllim që të krijojmë besim që të forcojmë të ardhmen tonë përbashkët. Ne kemi një memorje historike, kemi edhe memorje individuale për gjithë atë çfarë kemi kapërcyer në të kaluarën. Ne nuk dëshirojmë të bëhemi peng i kësaj memorje, mirë po ne mund të kapërcejmë këto situata vetëm nëse e zbardhim qartë të kaluarën, nëse marrim gjithë përgjegjësinë për atë çfarë ka ndodhur këtë kaluarën, nëse i zbardhim të pagjeturit, nëse zbardhen vrasjet, nëse zbardhen dhunimet e shumta që kanë ndodhur gjatë luftës, dëmtimi i pronave dhe shkatrimi i tyre, dëmet materiale dhe e gjithë kjo do të ndihmojë që ne të shartësojmë një të ardhmet përbashkët duke konkretizuar një të kaluar e cila për fat keq si afërt ka qenë mjaft e hidhur. Si qeveria e Republikës Kosovës ne do të angazhohemi maksimalisht që tërë infrastrukturën qeveritar dhe ligjore të avejmë në shërbim të këtij misioni, sepse
e konsiderojmë si mision shumë të rëndësishëm dhe të punojmë bashkërisht në realizimin e qëllimeve për të cilat i shtroi Presidenti i Republikës Kosovës. Faleminderit. Faleminderit shumë nderuari kryeministër Mustafa, ambasadori në Shtetet Bashkuara të Amerikës, Dr. Igor Dellavice, i drejtohet Takimit në fjalë. Thank you very much, Mr. President, Mr. Speaker, Prime Minister, diplomatic colleagues, religious communities, civil society. It's wonderful to be here today. Thank you, President Thaci, for convening these officials, colleagues, practitioners who are focused on helping Kosovo society to build a brighter future. I'm pleased to join you to explore the possibilities of establishing this Truth and Reconciliation Commission. Kosovo has already made important strides on the road to recovery from a terrible war that devastated so many families and that is still causing far too much pain. Citizens can rightfully be proud of the steps their government has already made on the path toward reconciliation, including your inclusive laws and multi-ethnic government. Kosovo's commitment to normalize relations with Serbia is laudable and important, and real progress has been made that is tangibly benefiting Kosovo citizens. We will continue to work for further progress in this area. What is clear is that more needs to be done for victims, so their pleas for justice are heard. A commission could be a useful measure for doing so, provided that it follows what has become generally accepted international principles and practices for such commissions to be credible and effective. These are not unique to Kosovo, but based on global experiences. I'd like to take this opportunity to review some of these principles. First is impartiality. Mandates should be broad enough to cover crimes and abuses committed by a broad range of actors, and the Commission and its staff should come from a diverse background. Second is independence. Commissions must be free to pursue their mandate without feeling constrained by or beholden to political interests. They must have their own budgets and staff. While the government can pass a law to establish and fund a commission, it should not interfere in the Commission's work and conclusions, which must be independent. Third is transparency. The Commission should belong to the people of Kosovo and must be fully open to public scrutiny. There is no room for secrets in terms of the Commission's findings or recommendations. That said, as people voluntarily come forward to participate in the process, there should be processes in place to ensure that they can engage with the Commission confidentially, where appropriate. Fourth is commitment. While anyone who chooses to participate in the process, in particular public hearings, must recognize there is potential risk given the divisive history of the war, the Commission and government should commit to providing protection where needed. Moreover, we would expect that as individuals come forward and share the diverse memory and experiences, whatever they may be, that the government and the Commission will show them the utmost respect and ensure that they are not denigrated or threatened. With respect to findings and recommendations, there should be an upfront commitment to thoughtful consideration and to follow through. Fifth is complementarity. Truth-seeking can be critical to long-term societal reconciliation, but truth alone will not achieve the results the people of Kosovo deserve. It must be accompanied by steps to repair victims, prosecute those responsible for violent crimes, and make reforms to ensure that such abuses never happen again. Consultative and participatory. As today's events demonstrate, consultation with a broad area of stakeholders is critically important to the design and implementation of any truth-seeking process. Moreover, the ongoing participation of civil society and victims in the process will help ensure broad public ownership of the process and increase its chances of success. A Truth Commission can provide a large-scale assessment, investigating what happened, listening to a broad range of persons involved and affected, and submitting a public report that explains its findings and offers recommendations for further action. I'm pleased civil society is here today because you're the experts that can drive this process. You are closest to the victims, and therefore you are closest to the truth. You are our best monitors of the process as it goes forward, and we welcome your engagement with the process and periodic reports. Running a credible Truth Commission is far easier said than done. But once findings are issued, the key to reconciliation
is a committed government making a good faith effort to follow through on their recommendations. Therefore, I hope this broad consultation process will include bringing in Kosovo citizens of all ethnicities and take into consideration the efforts from the Intergovernmental Commission of Dealing with the Past and the recommendations of civil society. We wish you all success as you carry forward with consultations. Facts gained through listening can be a pathway to healing. The United States will remain your committed partner as you seek the truth, pursue justice, and work together to reconcile from a painful past to a brighter future for all of Kosovo's communities. Thank you very much. Faleminderit shumë nderuar ambasador për mesazhet tuaja inkurajuese. Ftoj ambasadorën e shefin e misionit, ambasadorën e Bashkimit Evropian në Kosovë, apostolava si të Takimit. Thank you, Mr. President. Honorable Prime Minister, Honorable Speaker, representatives of the government of Kosovo, friends of Kosovo, ambassadors, representatives of the media and of civil society. I would like to join previous speakers and congratulate the President on this very important and unique, as he called, initiative into the Balkans. Ladies and gentlemen, the European Union is a significant supporter of transitional justice initiatives across the globe. In 2015, the European Union adopted the European Union Transitional Justice Policy Framework. This framework sets out how the EU can engage in situations where past abuses, including gross violations of human rights and serious violations of international humanitarian law, have occurred, through supporting a context-specific combination of measures promoting truth, justice, reparations, and guarantees of non-reoccurrence. It's really important that initiatives as the one today must be locally and nationally owned, inclusive, gender-sensitive, and respect states' obligations under international law. Therefore, the participation of civil society, victims, persons belonging to the minority groups, women and youth in such processes plays an important role. The right to truth is contained in international legal and policy instruments, most notably the Additional Protocol 1 of the Geneva Convention from 1949 and the International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance. The EU will encourage truth-seeking initiatives based on international law and best practices. The EU supports close cooperation between truth commissions and civil society, both before and during the work of a commission as well at an implementing stage. Promoting and strengthening processes of reconciliation, good neighborly relations and regional cooperation, and the search for justice for the crimes committed, as well as the commitment to the respect of human rights and international law, are key principles which the EU and Kosovo are dedicated to under the Stabilization and Association Agreement. In view of the ongoing process of drafting of a national strategy on transitional justice, cautious of the limited results of the Interministerial Working Group on dealing with the past has so far produced in this regard, we hope that any initiatives taken towards truth and reconciliation builds on lessons learned from this process and complementarity will be ensured. Significantly, the EU is partnering with UN Women and UNDP in Kosovo to promote gender-sensitive transitional justice in Kosovo, by increasing the extent to which they prioritize victims and take into account the different needs of conflict-affected populations. In Kosovo, activities were focused around the National Council for Survivors of Sexual Violence during the war and the Interministerial Working Group on Dealing with the Past. Ladies and gentlemen, the EU will continue supporting dealing with the past process with clear aim, structure and leadership, and the process which reaches towards all groups and communities. The aim should be to help the authorities address the issues of transitional justice with one more commitment and a more systematic manner while ensuring the voices of all victims are heard. Thank you for your attention. Faleminderit shumë nderuar ambasadore, ftoj shefin e misionit të Serbisë Kosovë, ambasadorin jam Bratu Sveti Drejtohet. Thank you.
you very much, Honorable President Thaci, Honorable Assembly President Veseli, Honorable Prime Minister Mustafa, former President Seydiu and Yahyaga, colleagues, distinguished guests, ladies and gentlemen. Thank you for the invitation to this important meeting. I am very glad to be in a position with you today to contribute and to possibly further the course of work of the Commission. Let me begin by commending President Thaci for taking this initiative. In the recent period, we all witnessed several important and courageous steps that the President has made in this framework. Indeed, paying respect to the Kosovo Serb victims of conflict and intolerance in, for example, Goraždevac, Staro Gracko, can be considered milestone events in efforts to rebuild trust and understanding. A similar point can be made about the President's meeting with the Association of Murdered and Missing Kosovo Serb Family Members, and indeed the Association of Missing Kosovo Albanian Family Members. Such actions are challenging and could be politically burdensome, but they are very much needed. Some may perhaps question the timing of this initiative. They may ask, why now? And in response, I would offer several considerations. It is true that there have been several reconciliation attempts over the years, and that these have not seen significant results. And one of the reasons I believe for this has to do with insufficient political will on the part of those involved. Political will is indeed a key element of any such process. And given that the President is initiating this effort and has already taken important steps in this direction, and given the presence and the support expressed by Assembly President Veseli and Prime Minister Mustafa, it appears that political will is present and secured at this point in time. Overall, I believe that conditions today are much more conducive to such a process than in the past. Institutional development in Kosovo, as well as the security and socio-economic situation, has progressed over the years, thus forming a more conducive environment for addressing these complex issues. So there is, I believe, good logic in launching a renewed attempt at truth and reconciliation. And let me underscore, it is never too late for good intentions. We at the OSCE mission in Kosovo have given this matter some thought. And based on our internal thinking and looking into examples from around the world, one key conclusion for our mission is that there is no one-size-fits-all model that will work in every context. Each context, each case has to be carefully considered in light of the prevailing historical and current political and social circumstances. So, on the basis of the general notions applied in the context of Kosovo, we believe that the following are some key elements that we hope will be taken into consideration. Number one, judicial institutions. Judicial attention to shedding light on the violence occurring in the conflict and post-conflict context is crucial for providing a climate for reconciliation. Vigorous investigation and prosecution of these cases will reverse the feeling of impunity for war-related crimes or conflict-related crimes. It will also generate goodwill on all sides, provide victims' families with a sense of closure, and generally increase trust across ethnic lines. I would like in this context to refer to President Thaci's speech to the Prosecutors' Conference on the 28th of January of this year, a speech which I might add was duly noted at the OSCE Permanent Council meeting last week by several delegations, including by the OSCE mission. In Kosovo, such work should focus on the following issues. Additional efforts to shedding light on the fate of missing persons. Prioritizing cases of interethnic violence and bringing perpetrators to justice. Prioritizing property-related cases, especially those of the non-majority communities, and whose resolution may facilitate return. Additionally, investigating with additional vigor the more prominent cases, such as Goraždevac, Staro Gracko, etc. And, not the least, transparency,
providing access to information and files within the confines of the law. Secondly, truth commissions are helpful as they provide an overall framework for understanding of mutually inflicted suffering. They raise awareness and create a more favorable social condition for reconciliation. And they may also lead to forms of acknowledgement of committed crimes by the others, which is an important element of reconciliation. Some elements of truth commissions could be, for example, statements from victims, narrations by witnesses, public hearings and discussions, media programs devoted to the topic, and informative sessions. We at the OSCE will always stress that the work of truth commissions should also be gender sensitive. Special attention should be paid to cases of women victims of sexual violence, but also generally to women's narratives and experiences from the conflict. Appropriate measures should be undertaken in this regard, such as helping to keep the identity of victims of rape confidential, securing rooms with special arrangements where the victim's identity is not revealed, etc. Furthermore, in Kosovo, we believe that local level or grassroots truth commissions, for example in the context of disputed returns, would be beneficial. They would contribute to general truth and reconciliation efforts, but would also facilitate the process of return and help heal the wounds in local communities. Guarantees for non-repetition through special institutional measures. We believe that people need some form of guarantee that the violation of their rights would not reoccur, and that policy would help create or solidify this notion, and therefore should accompany a reconciliation effort. Such policy could entail, for example, political commitment, enhancement of the missing persons process, involvement of legitimate representatives of victims in the overall process, but also vigorous policy for protecting the rights of non-majority communities at the present time. The OSCE mission in Kosovo stands ready to support any meaningful reconciliation effort. Interethnic tolerance, justice for victims, rule of law, ending impunity, and similar notions are at the very core of our mandate. In line with that, and depending on particular developments in this context, the OSCE could, if we are asked, provide assistance in some of the following forms. We can provide in-house expertise to support the work of the Council with experts and logistics. We can contribute with expertise from the OSCE Secretariat in Vienna. This could include deployment of mediation experts who could help guide the proceedings of truth commissions, provide specialized training and more, and at various stages support the reconciliation process. Thirdly, we could provide support for public campaigns on reconciliation. And fourthly, facilitation of information sessions or grassroots truth commissions at local community level. In addition, prioritization by the mission of monitoring of related court cases and various forms of support in terms of institutional involvement in reconciliation. In closing, I would once more like to commend President Thaci for this important effort. I hope it will be successful, and I would stress again that we at the OSCE will make every effort, if requested, to increase its success. Thank you very much. Faleminderit shumë nderuari ambasador. Ftoj Ministrin e Drejtësisë Zurata Hoxha të më fjalë. I nderuar Presidenti i Republikës së Kosovës, Zoti Hashim Thaci, i nderuar Kryetari i Kuvendit, Zoti Veseli, i nderuar Kryeministër, Zoti Mustafa, i nderuari ambasador Dellavi, i nderuara ambasadore Apostolova, ambasador tjerë të akredituar në Republikën e Kosovës, të nderuar ish President të Republikës së Kosovës, Zoti Sejdiu, Sonja Jajaga, të nderuar përfaqësues të bashkësive fetare, përfaqësues të shoqërisë civile, media, të nderuar pjesëmarrës, zonja dhe zotrinj. Më lejoni që këtë adresim para jush të filloj me një thënie nga shkrimtari i njohur amerikan Timothy Tyson, i
cili me të drejtë me një rast ka thënë: nëse synohet të arrihet një mend pajtimi, fillimisht duhet të rrëfehet e vërteta. Ky formulim na sjell në mendje rëndësinë që ka për pajtimin e vërteta. Dhe faktin se çdo prirje për ta promovuar njërin, duke e mohuar vlerën e tjetrës, është destinuar të dështojë. Prandaj vetëm kombinimi i përpjekjeve për të vërtetën mbi atë çka ka ndodhur dhe pajtimi që ajo të mos përsëritet më kurrë, mbetet rruga e vetme mbi shërimin e plagëve të së kaluarës dhe rasti i duhur për ndërtimin e urave të bashkëpunimit për një të ardhme më të ndritur. Zonja dhe zotrinj, shoqëria kosovare vazhdon ende të vuajë pasojat e plagëve të së kaluarës. Siç dihet, qytetarët shqiptar të Kosovës për një dekadë të plotë në fund shekullin e kaluar ju nënshtruan një diskriminimi klasik të mohimit të drejtave bazike njerëzore dhe qytetare, vetëm për shkak të përkatësisë së tyre etnike. Dhe kjo fushat arriti kulmin në luftën e fundit me krimet kundër njerëzimit dhe politikën e spastrimit etnik, ku më së 10.000 qytetarë humbën jetën dhe mbi 850.000 të tjerë u detyruan ta lëshojnë vendin e tyre dhe shumë të tjerë figurojnë ende të zhdukur. Ne gjithashtu jemi të vetëdijshëm se pas luftës ka ndodhur akte të dhunshme edhe ndaj pjesëtarëve të bashkësive jo shqiptare, dhe se kërkimi i së vërtetës dhe drejtësisë për familjarët e këtyre qytetarëve po ashtu mbetet një detyrë primare për ne. Ky fakt mbetet një kusht i nevojshëm për pajtim të mirëfillt ndërmjet komuniteteve në Republikën e Kosovës. Siç dihet, parimet e drejtësisë nuk bazohen mbi standarde në Republikën e Kosovës, nuk bazohen mbi standarde etnike, por ato devijojnë nga premisat normative në epicentër të cilave qëndron njeriu si qenie. Prandaj, dënimi i çdo kujt që e ka cënuar këtë parim universal duhet të jetë qëllim fundamental i mekanizmave juridik në një rend juridik. Që të jetësohet ky qëllim, ne kemi ende shumë sfida para nesh. Kështu, fati të pagjeturve, çështje të cilën e kam adresuar edhe gjatë një takimi që kam pasur javën e kaluar me Komisionarin e Këshillit të Evropës për të drejtat e njeriut. Mbetet ende një barë e rëndë për shoqërinë tonë. Po ashtu, edhe kompenzimi i viktimave vazhdon të mbetet ende një problem madhor, me gjithë masat që kemi ndërmarrë për të kalimin e këtij problemi. Ndërkaq, ndëshkimi ligjor i fajtorëve për krimet e ushtruara mbi popullatën civile mbetet fatkeqësisht ende dëshpërues. Duke marrë parasysh faktin se edhe 17 vjet pas lufte, deri më tani janë dënuar shumë pak persona përgjegjës për këtë tragedi. Të dhëna këto që tregojnë për një dobësi serioze sa i përket zbatimit të drejtësisë për atë që ka ndodhur. Të nderuar të pranishëm, duke qenë të vetëdijshëm për rëndësinë që ka procesi i pajtimit dhe dialogu ndërmjet komuniteteve si një kusht për një paqe të qëndrueshme, institucionet tona politike kanë mishuruar këtë parim edhe në normë kushtetuese. Në kapitullin mbi përgjegjësitë e shtetit, kushtetuta jonë e obligon Republikën e Kosovës që të promovojë frymën e tolerancës, dialogut dhe të mbështes pajtimin ndërmjet komuniteteve si interes bazik shtetëror. Me afrovimin e kësaj kushtetute dhe parimeve që ajo prezanton, ne jemi përcaktuar që ta ndërtojmë një rend të ri dhe të drejtë, të bazuar mbi parime demokratike që kërkojnë respektimin dhe mbrojtjen e të drejtave njerëzore dhe lirive themelore. Në këtë mënyrë i kemi dhënë vetës dhe botës një premtim bazik për përkushtimin ton politik dhe moral për të filluar një kapitull të ri në shtetin ton po ashtu të ri. Kështu, në vend të hakmarrjes institucionale, ne kemi zgjedhur rrugën e pajtimit. Kurse këtë diverzitet nacional dhe kulturor që e posedojmë, jemi zotuar se do ta trajtojmë si pasuri dhe jo dobësi. Ndërkaq unitetin qytetar dhe politik do ta formsojmë duke kultivuar këtë trashëgimi kulturore të komuniteteve. Prandaj edhe iniciativën e ndërmarrë nga ana e presidentit të Republikës së Kosovës për të themeluar Komisionin për Pajtimin dhe të Vërtetën e shoh si vitale për zbatimin e këtyre obligimeve kushtetuese. Duke zbardhur të vërtetën dhe pajtimin për atë që ka ndodhur, ne nderojmë viktimat dhe ruajmë përjetësinë e tyre. Por po ashtu, nga ky pajtim, ne ndërtojmë të tashmen dhe të ardhmen. Ky komision besoj që duhet të marrë parasysh edhe punën që është bërë nga grupi ndërministror për ballafaqimin me të kaluarën dhe të vazhdojë me një intensitet edhe më të madh punën. Zonja dhe zotrinj, detyrimi për pajtim kërkon një punë të përbashkët. Në këtë mënyrë, ne mbrojmë demokracinë tonë,
dhe humanitetin e rendit që pëndërtojmë. Në saj të filozofisë së pajtimit, ne mbrojmë edhe kushtetutën tonë. Ju faleminderit. Faleminderit shumë nderuara ministre Hoxha. Faleminderit për mesazhet tuaja. Ftoj ambasadorin Everts, shefi i misionit të OSBE-s në Kosovë. Faleminderit shumë për prezencën tuaj, ambasador. Thank you very much, Mr. President. Good morning to all of you distinguished guests. I'm very happy to be here, obviously. You know me as an old friend who has still very warm feelings for the place and for all the communities in the country. So I'm happy to be in this meeting, and I will give you a few responses to what we have heard before, rather than give you a lecture on truth and reconciliation. I would like to very much repeat, I think, the President's initial observation that the country is still suffering from a vast divide, a big gap between the majority and minority communities, but even further also a gap between what I would say Pristina and Belgrade. After all these years, I am still struck by the negativity of the perception, the mutual perception, from here to there and from there to here, which is not good, which is dangerous. I think for the long-term prosperity, if not survival, of Kosovo, it's important, it's crucial, that this vast divide is bridged. And in that sense, I think the President has made a very interesting, a very important initiative. It's also very ambitious, and it's very risky. We have seen truth and reconciliation commissions elsewhere in the world. I've witnessed them from close by, some of them. They have not always been successful. Probably the best known is the one in South Africa, which was successful because of the individuals who took charge of it, notably Bishop Tutu. Without him, it would not have been the success it turned out to be. He became a Nobel laureate, as you know. Unlike the suggestion from the President, there has been an initiative in the Balkans as well. In 2001, Kostanica in Belgrade established a truth commission, Croat-Serb, to try to bridge the divide. It never came to anything. It basically failed because the then Yugoslavia disappeared, and the whole thing never came to fruition. But there was an attempt to do. So it's probably a very good thing that a new start is made right here in the Balkan region. But I repeat to say that this is going to be a very difficult challenge. Now, I'm basically an optimist, and I believe that divides are bridgeable. And even between Serbs and Kosovars, Albanian Kosovars, there should be a possibility to reach out. And we have some small instances where it happened, as you know. And I always remember, and you probably know better than me, but Kadare, you know well, he told me always, when we discussed this relationship between the Serb and Albanian communities, he said, you know, at one time we were standing together against the Ottoman Empire, the Ottoman armies. Kosova's battle was done by Albanians and Serbs. It was not just a Serb battle, it was also Albanians. World War II, according to Kadare, he said that was also where we were together. So there have been instances in the far past, I must admit, where the two did join hands. And it seems that the key factor is then to identify a common challenge
whether it is a foreign enemy, like the Ottoman Empire at the time, or the Germans in the Second World War, but something you have to find a common ground in order to unite. And the one that is obvious right now is, of course, the common economic challenge, meaning the European future and the European integration. That is a basis where the two communities should be able to team up on. The other criteria for a successful bridging of the divide is, of course, leadership. I mentioned Bishop Tutu in South Africa, but here also we will have to have leadership. Now, I'm pretty persuaded, convinced that on the Kosovo Albanian side, the leadership is there. It's sitting right here behind the table. The question is, do we have a commensurate leadership on the side of the other communities involved, notably the Serbian side? So for the TRC, the Truth and Reconciliation Commission, it will be critical to have a credible person on representing other communities in the Commission. That will be a key issue. Let me mention then also just a brief comment on how to go about all this. As others have mentioned, it's pretty late, of course. We are 17, 18 years after the war. But probably there was not a very good time any time earlier. We tried, I myself at the time in the OSCE in 1999, we tried on the basis of two reports, we tried to push the truthfulness of the narrative of the history and the reconciliation. You may remember that we issued two publications, Kosovo as Seen as Told, one documenting in great detail crimes against humanity, war crimes, perpetrated by the Serbs against the Albanians. But the second volume was crimes, same caliber of crimes, perpetrated by Albanians against Serbs. Now, the latter was less gruesome, was less heavy to digest, I think, than the other. But the point is that this attempt to find truth about that early war period, that truth was not easily recognized. The volume 1, which was about the Serb crimes, was very much welcomed here on the Albanian side. Everyone said, great report, very, very good. But the second volume was very much welcomed in Belgrade, saying, this is good, this is all the Albanian crimes against us. But both did not recognize the other one. It was very hard to have both volumes properly assessed and appreciated by both sides. So it's not so easy coming out with the truth. So we also at that time tried the reconciliation side. And I remember, and for you, some of you, it may be interesting to know that we tried to affect the media coverage of all the experiences and the expectations. So we tried to bring the journalists together from all sides. And I remember in the building, not far from here, where we had together, I think we had all the prominent Kosovo journalists. I think Soroy was there, Hadjiu was there, Malici was there. From Serbia we brought in Cerovic from Vrema. Djindjic, of all people, came to that in order to foster the reconciliation at an early stage. It did not go very far. The remarkable thing is, and this is another issue to collect or to reflect on, when Albanian Kosovars or Serbian Kosovars, when they speak to each other or about each other as collectives, as entities, it is full of negativism and hatred. The minute they come together on a person-to-person basis, defenses and aggressiveness seems to evaporate, and people get along very well often.
And so, again, we have to be aware that we have to fight these perceptions, these negative perceptions about collectives, and rather stress the possibilities of individual reaching out. In conclusion, I repeat that this is going to be a tough assignment, but a very worthwhile assignment. But the key is to find this common ground, to arrive at a common narrative of what happened. And for that, some decisions have to be made. How far you want to go back? As far as I'm concerned, you cannot start the truthfulness of the recent past if you don't reflect on the 90s, on what happened here after Milosevic took away the self-government and started to turn this into a Serbian province. I think, so how far do you go back in your finding the truth? So that's a practical question that has to be decided. The composition will be, as I indicated before, very difficult. I don't know whether you, Mr. President, and others have in mind to make this a purely Kosovar venture, or whether you want to reach out and bring in also Serbia. Like Kostanica was trying Croat-Serbia thing. Are you contemplating to make this binational, which would be very, very challenging, maybe impossible, I don't know, or is it a purely internal Kosovar venture? That has, of course, consequences in terms of composition and of process. So you have a few very practical issues to solve, but overall, being an very sympathetic outsider, I think it's a great opportunity, a great possibility to move where progress is absolutely necessary. So I congratulate again, and I hope that this will have a much better outcome than that failed attempt earlier on the Balkans. And given your own leadership and others, I'm positively inclined to think this will come about. Thank you very much. Faleminderit shumë nderuari ambasador Everts. Ftoj ishëm do personin e Kosovës, zotin Noviski, që t'i drejtohet Takimit. Mr. President, thank you very much. Mr. President, Excellencies, ladies and gentlemen, first of all, I would like, as a person being involved in the truth and reconciliation process in a different specific ways since the year 2000, it means now 16 years, I would like to thank and to congratulate the President for taking this initiative. After receiving a few days ago a quite surprising call to come for this meeting, I started thinking about what should be, from the perspective of my experience here, my reaction to what you intend to set up, to initiate here. What I would like to present to you, just few, just off the top of my head, reflections, comments, suggestions. Some of them have been already dealt by the previous distinguished speakers, but still I think few aspects, few elements should be mentioned and stressed. First of all, and it is needless to say that learning of the truth is the precondition of any future reconciliation. Sometimes, as we know, the truth is very painful, but deciding
to take such an initiative, one should be ready to confront it and pay all consequences of the facts which will appear through the process of working of such a commission. There is no any option for a selective approach concerning the truth. The truth on both sides of what's happened during the recent years here. One of the challenges, and this is very much based on, including my very recent experience in a body which was called Human Rights Advisory Panel of UN mission in Kosovo, is a sort of a conspiracy of silence among people on Albanian side and the Serbian side when there is a question of speaking about what's really happened during this critical years. It's nothing special, and it's quite natural, and we know that from many other places and from various periods of a history of different countries, including my country, we had the same phenomenon. And one of the biggest challenges for this commission, for this initiative, will be how to break this silence. When we speak about many problems faced by administration of justice, or justice done in the cases related to the period we are talking about, one of the challenges, or the main one, is exactly the silence of witnesses, silence of people who simply reject speaking for different reasons, reject speaking about what really happens. It's not very helpful in the context of what we discuss today. It means the efforts for reconciliation. But this is one of the preconditions. Of course, the question is how to, I repeat, how to create conditions for the change of the attitude of ordinary people who have been witnesses of, not only families of victims, but other people who have been witnesses of different events, facts, which and crimes committed here. In 2005, in one of my pieces in Kohaditore newspapers, I was writing about so-called phantom pain, weighing heavily on the collective consciousness of both Albanians and Serbian communities. I do hope that this commission will help the people on both sides, or people from all communities in Kosovo, to overcome this phenomenon. Recently, in fact, when I was traveling to Pristina from my country, I was reading the book of one of Austrian writers, Martin Polak. He asked in this book a question: how long such a phantom pain can be felt, can continue? 1 generation, 2 generations, 3 generations? This is one of the challenges of the initiatives like the Truth and Reconciliation Commission. When we speak about conditions for being successful, such initiative, first of all, it should be clear that
this initiative should involve all communities through the proper representatives of these communities, people of authority within the communities, sort of leaders of the communities. It's not only the question of saying one day, we have some Serbs, Bosniaks, Roma in this structure or in this body, and it is enough. It must be people of certain weight within the community, and to bring this weight into the work of the Commission, because one of maybe the key challenge will be from the very beginning how to build a trust to this body among people. How to create a situation in which, for example, people living in the Serbian areas will consider this work, this commission, really something which could help. Or they immediately would think about, this is another political initiative taken for some who knows what reasons, etc. To build the trust, and I'm looking on my colleague Hilmi Ashari, he knows very well what it means, how to build the trust to the ombudsperson institution, to be this institution considered as something which is the asset for every community. It was not easy. It was a very challenging task. And even more difficult will be probably to create such a situation for this type of the Commission. And of course, one cannot expect that immediately after setting up, starting working, everyone will express this trust. It very much depends how this Commission will start, how it will be launched, what will be the people participating in the work of this body. It's a difficult process. At the same time, because of the type of the initiative we are speaking about, one needs to understand that such a trial could be only once. If the Truth and Reconciliation initiative one day fails, there would not be probably any second chance to repeat this type of exercise. In these circumstances, very important is all preliminary work, preparatory work, the reflection about all aspects which are to decide from the point of view of having the body which does not have other option than to be a success for all people living in Kosovo. Thank you very much. Ndaj shumë, nderuari zoti Noviski. Tani kalojmë në pjesën tjetër të këtij takimi, do thotë në pjesën e diskutimeve. Fillimisht duke dashur të falenderoj ne për pjesëmarrjen të presidentit Sediu, të presidentes Jaga, ftoj presidentin Sediu që të drejtohet këtij takimi në fjalë. Faleminderit zoti president, zoti kryeministër, të nderuar ambasador, deputet, ministra, përfaqësues të komuniteteve dhe në veçanti përfaqësues të personave të pagjetura ende në Kosovë, po dhe të asociacioneve të tjera. Mendoj se tema që trajtohet sot me një qëllim të mirë është një dimenzion i veçantë i punës e cila duhet mbështetet dhe të kuptohet drejt që nga fillimi se atë siç e tha dhe presidenti në fillim nuk nënkupton zavendësimin e institucioneve kushtetuese ligjore të vendit, cilat kanë përbosh të kryejnë punën e tyre mjaft ndjeshme
edhe në të ardhmen dhe besoj që të shtohet efektshmëria e tyre. Jam nga persona që kam përcjell, ta quajmë në aspektin e vullnetit, hartimin e politikave të rëndësishme që kanë të bëjnë me drejta dhe lirit njerëzore të njerëzve në Kosovë, duke filluar dhe vjen mirë shumë që këtu kemi ambasadorin Novicki, nga ndërtimi i institucionit të parë të ombudspersonit për Kosovën që ishte në një farë mënyrë gati enigmë për qytetarë, sepse ishte një traditë Evropës juglindore, në ecin e mavonshme me kornizën kushtetuese dhe ka mandatuar Komisionin në fazën e mavonshme për Kushtetutën e Republikës Kosovës dhe ka udhëhequr procesin e bisedimeve duke pasur parasysh një kapitull veçantë për drejtat dhe lirit e njerëzve dhe drejtat e komuniteteve. Pse e thash këtë? E thash me një qëllim të vetëm për të shpreh fuqishëm ndjenjen dhe gatishmërinë e qytetarëve të Kosovës që të jenë mbështetës dhe akceptues të një vizioni të ri të ecjes, të zhvillimit të vendit dhe në këtë kuadër dhe të raporteve mes qytetarëve të tij në një pajtim të thellë qytetar. Mendoj se kjo është pjesa apo stadi i parë që është kryer dhe du ta quaja një mbështetje e përgjithshme, aty këtu mund të ketë pas reagime, por një mbështetje e përgjithshme që në nënkuptonte ndërtimin e Kosovës atë dhe i përbashkët i të gjithë qytetarëve. Kjo politik, edhe i mbështetur nga Bashkia Ndërkombëtare, mendoj se qëndron në shtylla të forta dhe për ne është shumë e rëndësishme që të zhvillojmë hapin e matejshëm për të heqë dhembin apo për të liruar dhembjen e madhe nga plagët e shkaktuara të luftës dhe lufta nuk ka qëllim tjetër. Unë nuk do të nalem shumë gjatë se cili nga jush folët për këte. Sa persona i mungojnë Kosovës ende sot? Sa është dhimbja e madhe e familjarve? Dhe sa janë ato tensionet të shumë fishuara në kuptimin e radhëve koncentrik edhe në familje tjera dhe në Kosovën përgjithsisht. Ne kemi përjetuar atë fazë e cila zbën tas harrohet as njëherë, por duhet gjendet energjia të punohet thellë në drejtim të kapërcimit të gjendjes e cila e manë tension në radhë par familjet dhe më gjërë. Mendoj se dimensioni i pajtimit dhe pikisht i gjetjes vërtetës, ende plus, kërkon një punë sistematike dhe e shtrirë në shumë rrafshe paralele, cilat kujtoj se është nevojshme t'i kem parasysh që janë pjesë edhe e punës së institucioneve dhe që krijojnë një mozaik unik apo një tablo të fuqishme ka duhet të ecet me shpejtësi dhe me efektivitet kualitativ. E para është ajo që ne duhem ta lidhim drejt për drejt. Pajtimi dhe integrimi qytetar. Nuk u fol shumë, mbase dhe nuk është tehu kryesor në te. Pavarësisht periudat që ne kemi ka përcyer, në një pjesë të komunitetit posaçërisor ende ekziston ndjenja aka shumë e izolimit apo e refuzimit për të integruar, për të shërbyer pastaj si një pjesë e presionit veçantë në proceset e tjera që ka të bëjë posaçërisht me çështjen e pajtimit. Në të ndikojnë shumë faktorë. E para, se mos themi, për mes është e nevojshme një punë shumë më efektshme në shtrirjen e depërtimin kualitativ të gjithë instrumenteve të shtetit demokracisë dhe demokracisë me fillt dhe të demokracisë me zhvillim në gjithë hapësirat e vendit,
E dyta, funksionimi tepër i rëndësishëm për çka foli edhe ministra dhe presidenti në fazën e fillimit, i shtetit të së drejtës, pa anim se kush i cilës etnia është. E treta, një rol i fuqishëm paralel i bashkësisë ndërkombëtare në rolin e vetë si mbështetëse që ka qenë, dhe katërta, një rol i fuqishëm i shoqërisë civile të Kosovës, për cilën duhet them fjalë të mira, por duhet them edhe një gjë që s'mund të mbeten vetëm në pjesën ta quajmë e refleksioneve të her pas hershme në ambicet që kanë, por dhe të punës reale që ato mund bëjnë, dhe në veçanti jo dhe e fundit e komuniteteve të besimeve që kanë lirin dhe mbështetjen e fortë ligjore kushtetuese të vendit. Këta faktor, nëse do të harmonizojnë pa aq sa është pjesa e ndërlidhjes së fuqishme të tyre, shpirtënore do ta quaja, institucionale është baza që mund mbështet dhe sa mund mbështet, mund të lëvizin proceset më mirë. Cili është një faktor tjetër i rëndësishëm në këtë aspekt? Është çështja e kuptimit posaçërisht të kësaj që e thash nga të parat e funksionimit të shtetit ligjor. Pajtimi paralelisht nënkupton jo harresën, siç u tha, por edhe jo faljen ndaj atyre që kanë bërë vepra të këqija. Pajtimi nuk mund të nënkupton amnistia apo alibi kolektive për diken që mund të jetë i involvuar drejt për drejt në veprimet e këqija, por pajtimi apo shteti ligjor nënkupton edhe fajësi kolektive ndaj një etnie e cila duhet të nxjerrë njerëz të vet që kanë bërë veprime jo të mira. Është një hap jo i lehtë, por një hap shumë i rëndësishëm. Pikërisht këtu ta zhvilloj pak është ajo çështja e presionit vazhdueshëm në 3 rrafshe që mund vijë. Më falin kolegët nga komuniteti sërb, por kemi një presion të vazhdueshëm që ne ndjejmë, kam ndjerë në kohën kur unë kam qenë president dhe vazhdon edhe sot, me tensione të llojeve të ndryshme te komuniteti sërb në Kosovë, që mos integrohet duke u friguar se me këtë, siç thonë ata, po e humbin Kosovën si të tyre, dhe ajo pjesë e popullatës praktikisht bie viktim. Unë këtu do të përmenja një shembull të jashtëzakonshëm që e kanë përdorur kroatët në relacion me Bosnën. Më kujtohet deklarimi i presidentit Mesić, me cilin kemi pas raporte të shkëlqyeshme, por edhe me të tjerë. Kroatëve në Bosnë u kanë thënë: ju jeni shtetas të Bosnës, kërkush mund të thotë se s'jeni kroat, por dini se shteti juaj, vendi juaj ku ju do të punoni është Bosna. Dhe kjo thirrje duhet vi edhe nga pjesa tjetër. Evropa juglindore është siç është, por dhe vendet të tjera me etni edhe jashtë kufive të shtetit. Të njëjtën gjë, unë besoj se u shton në vazhdimsi edhe shqiptarëve që janë në luginën e Breshevës. Ju jeni në Serbi, bëni përpjekjen për realizimin e drejtave dhe lirive njerëzore dhe avancimin e tyre mbi standardin ndërkombëtar, por jeni aty, shteti juaj është aty. Ju do të jeni pjesë në proceset e rëndësishme që zhvillohen atje, plas për të realizuar synimet e juaja. Ajo që lidhet posaçërisht me këtë temë dhe në presionin e izolimit, unë e bëj shpeshherë një krahasim dhe kujtoj se është bukur shumë i qëndrueshëm. Shembulli i shpellës së Platonit. Njerëzit mbyllen në shpellë brenda dhe nuk shohin kurrë tjetër pos hijeve tyre. Dhe kjo për fat keq më nxjet për një pjesë të qytetarëve sërbë në veriun e Kosovës. Dhe kur del njëri prej tyre apo dy dalin dhe shohin jetën reale, me të mirat dhe të këqijat e saj, dhe kur ai kthehet dhe u thotë se ekziston një jetë reale se po zhvillohet, ata e quajnë të çmendur. Kemi nevojë bashk të nxjerrim njerëzit
dhe të jenë aktiv në jetën institucionale dhe në jetën e përditshme. Unë mendoj se këtu posaçërisht mund të luajë rol edhe ka luajt edhe në fazën e mëhershme, por edhe më plus bashkësia ndërkombëtare. Absolutisht, Kosova shtet sovran dhe i pavarur mesin e tyre, por po kështu Kosova ka nevojë për fqinësi të mirë, për raporte të mira me Serbinë, dhe dialogun duhet ta kuptoj kështu. Presidenti i kujtohet edhe qëndrimin që unë kam shprehur rreth kësaj, që definohet qartë dhe mos kuptohet asnjëherë si dialog për tema të tjera, por dialog për raporte të afërta dhe të miqësisë mes dy shteteve sovrane me garancat për qytetarët e njërës dhe palës tjetër, dhe këtu pastaj ne mund prekim dhe të ecim përtej. Jo të mbesemi gjithmonë në një hipotezë që të lëvizemi me tension apo nën presionet vazhdueshme sikur këto të fundit. Ne jemi njerëz. Edhe sërbët, edhe ashkalit, edhe shqiptarët, edhe turqë, edhe gjithë tjerë. Dhe s'mund të qëndrojmë krejt i mund ndaj atyre lëvizjeve me tensionet vazhdueshme, jo ura, jo muri, jo pjesa tjetër, jo krishja e luftës re. Dhe hajde të shohim se çka po ndodhi. Prandaj unë uroj që të jetë një punë e efektshme, që prej saj të dalin po qëni pjesë e shtytjes të mirë në proces të marteshëm, që familjet që u mungojnë të dashurit e tyre të kenë të vërtetën për ta dhe të mos përsëritet ajo që ka ndodhur në Kosovë. Faleminderit. Faleminderit shumë nderuari president Sejdiu. Atëherë ftoj Otin Mitrić që të drejtohet takimit. Počet ću sa riječima sa kojima je gospodin Seilju završio. Neću vas pozvati po vašim titulama, nego ću vas pozdraviti kao ljude. Zato što sa ovim sastankom treba svi da se na neki način poistovetimo sa žrtvama koje su se desile ovdje u proteklim sukobima na Kosovu i Metohiji. Izuzetna jedna inicijativa. I rekao bih da svako ko teži istini, on treba da ima mnogo hrabrosti i želje da se dođe do istine. Isto tako, ovakvi sastanci, ovakve inicijative treba da budu nešto što će umirivati ljude koji su među nama. U našoj pravoslavnoj doktrini ne postoji nacionalnost. Sveti apostol Pavle govori, nema više ni Grka, ni Jevrejina. Svi smo isti pred Bogom. Ali pitanje zašto se u ratu ljudima pomuti razum i čine to što čine, to će biti predmet sigurno istraživanja nekih ljudi i nekog boljeg društva koje će doći, možda i za nas, a možda je ovo početak tog društva. Ono što bi volio da vam svima kažem jeste da sam odrastao u ratu. 9 godina sam imao kada je počeo sukob u Bosni. 14 godina sam imao kada je počelo bombardovanje u Kragujevcu, gdje sam bio u školi i gdje 30 dana nisam mogao naći autobus da se vratim kući u Bosnu. I sa 23 sam došao na Kosmet kao sveštenik, prvo u Veliku Hoču, pa u Severnu Mitrovicu. 4 godine sam bio sveštenik ovdje u Prištini. I kada bi počeo, mogao bi uvijek da govorim i o lošim i o dobrim stvarima koji su mi se desile ovdje. Bilo je izuzetno hrabrih i dobrih stvari gdje su ljudi željeli da ponovo otvori saradnju, razgovor. A bila je i situacija koje su bile zaista teške, mučne.
za to jedno vrijeme. Žao mi je što se svako od nas ima jedno subjektivno mišljenje. Ja ovo subjektivno gledam, ovo sve što sam doživio danas ovdje, tako da molim i medije i sve da sve ovo što iznesem danas, da to bude kao jedno subjektivno gledanje jednog građanina koji ovdje živi, ne kao predstavnika Srpske pravoslavne crkve, jer ja sam čovjek, kao što sam vam na početku rekao, pozdravljam vas ljudi. Mislim da kad se rade ovakve stvari, da to treba podržati, treba sve snage usmjeriti na to da dođe do istine. I da publikacije koje je OEBS uradio, da treba da budu prihvaćeni i sa jedne i sa druge strane, takve kakve jesu. Jer ih je radio neko ko je vjerovatno statusno bio neobjektivan, nije imao svoje subjektivno gledanje na ono što se desilo. Ali isto tako, ničije izvinjenje ne možemo inicirati, niti ga tražiti. Izvinjenje mora da dođe kao deo samog osjećaja. Znači, ne možemo tražiti od nekog da nam se izvini. Mora se roditi ta želja sama. Da. Žao mi je što ovaj sastanak na kraju dobio, po mom mišljenju, neko izlaganje i miješanje političkih pogleda na ono što se dešava ovdje i što je možda malo gurnulo u stranu jednu dobru ideju koja se ovdje rađa. Jeste da pomognemo ovim ljudima koji dijagonalno sjede, koji su zajedno došli iz Mitrovice. Jedan je izgubio sina, drugi je izgubio brata. I mislim da je njihova tuga i ono što su oni izgubili, da im to niko ne može, niti se u grobu može poznati da li je to Srbin ili Albanac. To su ljudi. I da nam svima treba biti cilj da dođemo do istine, da ova dva čoveka mogu makar da nađu grobno mjesto svojih bližnjih, da im se poklone i da im odaju posljednju počast, da ih sahrani kao ljude, kao što to dolikuje u savremenom društvu i savremenoj civilizaciji. Želim sve da vas pozdravim, da pozdravim ovu inicijativu, da pozdravim ovu želju kao iskrenu, bez obzira što je bilo i nekih političkih konotacija, i da zaista svi treba da razmišljamo ka tome da se sazna istina i ka tome da nas istina možda može i povezati. Hvala vam puno. Faleminderit shumë nderuari Ati Mitrić. Natyrisht se kemi qenë shumë të vetëdijshëm që nga fillimi se nuk do të jetë lehtë si fillim, që do të ketë vështirësi, që do të ketë prejudikime, që mund të ketë tone politike, por edhe theksoj se tërë përkushtimi është ma tepër njerëzor ose fare politik, që do të punohet për të vërtetën, për pajtimin, në asnjë rrethane suspendimi apo sakrifikimi i drejtësisë, përkundër e vërteta ndihmon dhe e thelbëson drejtësinë. Dhe do të shkojmë hapa tjerë dhe nxjerrin një ligji që ky proces të jetë krejt transparent, të jetë i pavarur, i zotimit plot të institucioneve dhe shoqërisë kosovare. Dhe natyrisht se do të jetë në bazë të qytetarisë dhe jo vetëm në bazë një etnike apo të natyrisht se do të ketë edhe kritika, edhe këtu jemi shumë të vetëdijshëm, por është edhe një angazhim humanitar i nevojshëm, i domosdoshëm për të vërtetën së kaluarës, por e zotënimit për të ardhmen.
Unë edhe fjalimin tim e potencova se njerëzit me inkurajues që përpos përgjegjësisë edhe personale dhe nxitjes personale edhe përgjegjësisë institucionale që kjo të ndodh janë dy njerëz në këtë sallë, siç e tha Ati Mitriç, dy njerëz më të vërtetë që kanë sakrifikuar shumë, që kanë punuar shumë, që fillimisht kur në takua që janë përshëndetur me njëri tjetrin në lërë, ma që kanë shtrit dorën njëri tjetrit, por që në punë e sipër në kauzën e përbashkët. Edhe janë njohur, edhe kanë biseduar, dhe pastaj edhe si shoqatat e pagjeturve, në një formën tjetër ka ndodhur që aja kauzë t'i familjarizoj dhe të ndodhë përpjekja për të vërtetën dhe pajtimi mes këtyre dy shoqatave pagjeturve shqiptar dhe shoqatat pagjeturve sërb. Prandaj kemi që të dytë sot këtu, zotin Bajram Qerkini, natyrisht me kolegët dhe bashkëpunëtorët e tyre, se jo të vetmuar, që të dytë kanë të humbur anëtarët e familjes së tyre, dhe ata e ndjejnë më së miri, më së drejti, në mënyrën më njerëzore, këtë përpjekje tonën që të dinë të vërtetën për anëtarët e familjeve të tyre, për të zhdukurit. Prandaj pa humbur kohë dhe dëshiroj që t'i ftoj edhe ata t'i drejtohen këtij takimi, zotin Qerkini dhe zotin Trifunović. Prandaj ftoj zoti Qerkini, pastaj zoti Trifunović t'i drejtojnë takimit. Faleminderit shumë. Faleminderit, President. Përshëndes, po duket një diplomaci më të madhen, në Presidenti ka arrit ato që na ka premtuar në familjarëve se do t'i bashkon të gjithë ata që janë më eminent dhe njerëz diplomatik për ndihmën që duhet na jap Republikës së Kosovës për zbardhjen e fatit të pagjetur. Fol shprehjen e familjarëve të pagjetur dhe numrin është vështirë. Të folsh namën të familjarëve të cilët shohin onër të gjojnë spoku një pjesë trupit dhe të rahatohet është kogja vështirë. Unë në këtë vit të mija dhe juve, zoja dhe zotni, do të thëmë se jam një gjenerat e cila i kërkoj 3 gjenerata, 12-ës, 45-ës dhe tash të djallit në të nënës. As kush s'munët po ma spjegu qka është i pagjetun në familje. Ma ka spjegu gjyshja babës, gjyshja jame, edhe ma vënë, pja spjegoj vetë veti edhe ju. Iniciativa për të vërtetën. Zotni President, është guximi madh dhe ke thonë fjallë tonën se është pak vonë. Bajrami thet është pak herët. Se me 16 ngërmohet midis Mitrovice për të mujt një gjetë një ashtë familjare që kemë dëshmi. Janë edhe 1654 vetë të pagjetur. Ne familjarët jemi këshyrën në vetis pan dalim etni. Qysh, i na ullë Norvegji, mas pare dhe kënemi thonën, në qofë se këshyrëm, si njerëz me një dhimje që ju dham juve dhe neve, po këshyrëm, jo, në këshyrëm si sërbë dhe shqiptarë, ditën e mire bomshi edhe po këthejmë shpinë. Po edhe këtu, edhe sot, edhe neshtra, jemi në gjendje me emër të Zotit, mu taku qashtisuj. Kjo pjesa politike tjetër është e juve. Ato nuk e dim. Të formohet një grup, formohet një komision, Presidenti unë ka pëlqy, që thet të kuptohet ashtu qysh mendohet. Mendimi i Presidentit me pri, pajth kërku kush folje. Pa u afru me thonën qa këna bon krimin e Kosovë. Me dalë me thonën do të formojmë një komision për pajtim, nuk e ka thonë për pajtim, po ka thonën të vërtetën e ma vonë qa e vërtetë me formu edhe një, me full edhe për pajtim. Ajo më pilqen, s'ko familjar, dëshiroj se familjar të cilët janë të në ndigju, ne të kuptojnë se aja ka një kuptim shumë të madhë
Si që ka thonën ish presidenti, une fatmirësisht e dim e respektoj. Pra të kuptohet e vërteta se duhet qitet në shesh e vërteta e mandenat pajtohet. Qysh mu pajtu? Avokati popullit kompost takim në fillim qysh kur vendosë në Kosovë. Po më ka thonë, ka thonën se ne do të vjen dita, do të këshyrëm ballën ballë dhe keni mërnu që shkeni rnu për para. I didhim të juve, por ju duhet jeni qata që duhet të sillni vëmendjen të politiqarët dhe të afroni njëri me tjetrin. Se me punu 38 vjetë në kombinat Trepqës. E Trifunoviçi ne kek tash i quajtur ndryshi, unë e di se nuk ka mujt me kon as kujdestar, s'ka mujt me kon as në punë, as në autobus veten, po edhe unë qashtu. Unë i kom pas 160 punëtor, pe tyne në konën 50-50. Minoritetet i kom pas, kur fjallë s'kemi pas. A do të kthejet aja ku? Mos mu shane me rnu, me prit, do të më rinë një patemi, do të më rinë populli janë. Pse pëthëm të në gjithë këtu? Tash vjen pyetja, a pajtohëm ne si familjar dhe a kena sfida, ka përmenë presidenti që nuk është letë. Edhe shumë herë ka thonë duhet merren divso vendime, nuk është letë, por duhet merren. Edhe ky vendim nuk është i letë. Por me ndihmen prapë po kthena që juve zoja dhe zotni që jeni këtu, munit në ndihmoni të kem një limturi dhe një të vërtet tipik që ka në ka gjetë neve poplit në përgjithësi. Unë ju thëmë se janë edhe 100 fëmi nërë 8 vjetë pa gjetë. E kumë thonë edhe në Beograd, e kumë thonë edhe në shumë vene tjerë kumë, edhe në për ambasoda, nuk është populli i Serbisë që i ka mytë ata fëmi. Po a i ka adaptu, a ka qenë afera me shqitë fëmin, nuk e di, s'kem përgjegje. Të gjitha këto përgjegje, në qofë se bohen para familjarëve, ju bëjmë me dije se familjarët janë shpirt mirë që shë tha, edhe prifti që shë kam edhe këtë miftiun, ma të naltin, po nuk e në gjevesh Evropa, po ndashta edhe ma largë, se ne jem një popull që mujna mishtrini dorën e pajtimit, kur të dihen të gjitha këto gjonat të cilat dhe kërkesat e familjarëve. Ju faleminderit, s'du shumë që lodhi. Faleminderit shumë, i nderuar zoti Qerkini, i nderuar zoti Trifunović, fjala është e juaja. Faleminderit për prezencën. Ja sam Milorad Trifunović, sve vas pozdravljam, pogotovo vas iz međunarodnih institucija, članove porodica kidnapovanih posebno, i drago mi je da svi govornici koji su do sada učestvovali u diskusijama na prvom mjestu stavljali problem rasvetljavanja sudbine kidnapovanih i nestalih. Barem je rekao 1200, međutim ja kažem da mi tragamo još za 1660 nestalih, da smo mi jedna porodica, da smo mi prvi krenuli u pomirenje, da je ova inicijativa o istini i pomirenju zaista zakasnila, ali za mir i pomirenje nikad nije kasno. Znači, mora da se zaborave mnoge stvari, mnoge gorke stvari, mnoge stvari koje uništavaju ljudsku psihu, da ne pričamo o drugim stvarima, i da krenemo u pomirenje, da krenemo zajedno u borbu za istinom, u borbu za praštanje i u borbu za bolji život. Mi smo pre 7 godina još krenuli u pomirenje. Bilo je veoma, veoma teško. Nemojte da mislite da će ovo lako krenuti, ovo što se danas krenulo. Biće veoma, veoma teško. To smo mi iskusili na porodice, na svoje koži. Znamo koliko smo žrtvovali i sebe i one koji su nas podržavali. Znamo i koji su mnogi bili protiv iz raznih institucija koje nisu trebale da budu protiv, ali bile su. Znamo mnoge iz međunarodnih institucija koje su nam stavljali klip u točkove, ali moram da naglasim ovde Ujedinjene nacije, Međunarodni komitet Crvenog krsta, Međunarodna komisija za nestala lica, da oni nisu stali iza nas, da nam oni nisu pomogli, mi ne bi mogli ništa da uradimo na našim naporima u pomirenju.
Meni je malo neprijatno što smo ovde, ja i Bajram, u nekom fokusu kao da smo, tačno, mi smo prvi krenuli u pomirenje, ali da nismo imali podršku naših ostalih članova porodica, mi ništa ne bi mogli da uradimo. Zato, svi koji danas budete odlučili i koji budete u toj komisiji, ja vas molim, budite jedinstveni, budite složni, budite i krenite napred, gledajte u budućnost. A da bi gledali u budućnost, moramo da se osvrnemo malo i unazad. Jer među nama koji smo žrtve, mi želimo da rasvetlimo sudbine nestalih, želimo da dođemo do istine o onim ljudima koji su načinili te zločine, želimo da se tim ljudima sudi, ne zbog nas, mene i Bajrama koji ćemo živjeti možda još godinu, dve, mesec, dva ili nije bitno, nego zbog naših pokolenja, zbog naše omladine, zbog ljudi koji treba tek da stasaju, da krenu u novi život, da shvate da zločin ne može da ostane nekažnjen i da ne čine zločine. Jer pazite, evo, najnovija događanja, ovde neko je pomenuo, neću ja to da pominjem, ja živim u Severnoj Mitrovici, Bajram živi u Južnoj Mitrovici, mi se nalazimo, ali u Mitrovici je isto kao ona Buretu Baruta. To vam ja moralno i materijalno stojim iza toga. Malo pali da bukne. A zašto da bukne? A ko to pali? Zar to žele oni koji su izgubili, koji su sve što su imali izgubili svoje članove porodice? Gospodin Tači je rekao, napravili smo nove kuće, napravili smo nove gradove, napravili smo nova sela, napravili smo sve novo, ali da li smo napravili novog Milorada, novog Bajrama, novog bilo koga od tih koji su nestali? Ne. Sve se može nadoknaditi, ali ljudski život nikako. Zato ljudi, krenimo napred, krenimo u pomirenje i krenimo u ovo. Evo, gospodin Novički, meni se najviše dopalo ovo, najveća poražavajuća stvar je ćutanje. Ćutanje. Ljudi, govorimo istinu i nikada nećemo pogrešiti. A ja ću sada da kažem jednu istinu. Pomirenje. Pa sa kim da se mirimo mi u Severnoj Mitrovici i oni u Južnoj Mitrovici? Sa Srbima mi, a oni sa Albancima. Jedan primjer. Drugi primjer. Sa kim da se mire oni u enklavama? Dajte ljudi, izvršimo povratak ljudi, da se mire komšije sa komšijima u Đakovici, u Prizrenu, u Peći, u Uroševcu, u Prištini, u tamo gde su živjeli. Verujte, ja moralno i materijalno opet tvrdim da nikada u životu nije komšija komšiji načinio zlo. Nikada. Ni Albanac Srbinu, ni Srbin Albancu. Ja sam porastao sam u ovoj sredini. Ja se nikada u životu sa Albancem nisam potukao. Ja sam se tukao sa Srbima, ali uvek smo bili vaspitavani u tom duhu da jedni drugima tolerišemo, a i trudili smo se i jesmo tolerisali. I hvala vam na ovoj ideji, hvala na ovome, ja dajem punu podršku svemu ovome i stojim iza svega ovoga i kao što sam rekao, nikad nije kasno, iako je po mom mišljenju malo za kasno. Hvala. Faleminderit shumë i nderuar zotri Trifunović. Atëherë nga shoqëria civile zotri Spahiu në Zhevdinin. Faleminderit që më shumë organizimin e këtij forumi dhe po mendoj është një gjë që është dashur të organizohet më njëherë pas luftës, por më mirë vonë se kur. Dhe të jemi të parët në rajon nuk është një gjë që duhet na bëjë entuziast, sepse dikun duhet të jem të parët, se s'mund të jem gjithmonë të fundit, ndonjëherë duhet të jem të mesit, por vërtet kjo është një gjë që i duhet Kosovës, edhe diskutimi i presidentit dhe i gjithë diskutime në VM, mendoj se kanë qenë gjëja më duhur e dëgjuar ndoshta pas luftës deri më tani nga të gjithë në një forum kështu kësaj. Por që ky forum të ketë mos ketë vetëm një efekt ditor, mendoj që forumi mund të ketë efekt ditor përderisa nxënësit tanë me kurikulumet e tyre i mësojmë në lëndët e historisë, në lëndët e letërsisë, i mësojmë në një frymë krejt të kundërt nga që u falit sot këtu. Kjo është një fatkeqësi
sepse me këtë ne gjenerojmë armiqësi. Nxënësit në shkollat serbe mësojnë që Adem Jashari ka qenë një terrorist, ndërsa nxënësit shqiptar